s'ka masi komente për atë se çfarë ka qenë, është apo dhe mund tjetë, zoti Berisha. Aj, koma më tepër, situatat i juridikë është rënduar tashmë për raportet dhe problemin që ka me drejtsin. Kishim një sfit para ne. Të tregonim që për 3 vite, ai qëndrim, ato pozicione që mbajtëm, gjithë si grupë, jo njëri individualisht apo tjetri, ishin qëndrime të sinqerta. Nuk ishte lojë, jarë. Nuk ishte një rendje thjesht dhe vetëm pas vullës. Do të ishte jo serioze, nëse do të konsideroj e tillë. Por ishte një përpjekje, jona, për të mbrojtur ato vlera bazike të Partisë Demokratike lindur këtu e 33 vite më parë. Në mbajtja raporteve të mira me Shtetet Bashkuara të Amerikës, kjo parti lindi në përkujdesjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konfirmuar prej tyre. E për këtë arsye, nuk mund të lihej partia demokratike, partia e parë e pluralizmit postkomunist, të lihej në duar të tilla. Da i kishin për detyrim ta bënin këtë në këto 3 vjeçar. Në momentin që ndodhi që kjo shkoi në duart e zotit Berisha, shumë njerëz i besuan, që morën pjesë aktivisht, edhe votuan në situatë të vështira, si edhe 22-shin, apo edhe 23-shin, nuk mund të liheshin pa një pikë referencë, edhe sot që flasim. S'mund të lihen pa një pikë referencë. Vetëm retorik. Jo më këtaj, demokracia është përfaqësim, Arbër. Po, ky është leksioni i parë i demokracisë. Fjalët janë të mira, fjalët janë të bukura, por është përfaqësim, dhe është përfaqësim legal, dhe është përfaqësim elektoral. Arbër, unë nuk di mundësi tjetër, nuk di alternativë tjetër, se si mund të realizohet përfaqësimi elektoral, legal në zgjedhje. Pa një formacion, pa një subjekt, pa një trup, pa një entitet. Dy rrugë ishte. O të shkoshet të strehohesh tek partia e Sali Berishës, unë nuk jam për këtë, keq më vjen, edhe për kontributin, apo edhe për faktin që ka pasur të flamur të veshur, por e parti nuk është më partia që i përngjason për fytyrimi tim të dikurshëm, dhe për mua është, do t'ishte hipokrizi që të vazhdoj dhe të rri aty në cep, dhe të shof se si shkërmoqet, keq më vjen ta them, se si shkërmoqet ëndra e dikurshme e shqiptarëve, e demokratëve në fakt, dhe të rri apatik, t'i lë për përfesim. Ky është diskutimi që kemi pasur, jo vetëm, me zotin Basha për e bisa tjerë,